Pas çdo dere, fshihet një histori ndihme. Ky nuk është vetëm një objekt, është një vend ku humanizmi merr formë. Çdo ditë këtu përgatiten ndihma, shpresë dhe mbështetje. Pas çdo detaji qëndron përkushtimi i njerëzve që zgjedhin të ndihmojnë. Unë jam sekretari i Degës Kryqit Kuq, ose në zhargonin modern tash po përdoret menaxher. Organizimin, mbarvajtjen, menaxhimin e financave, përgatitjen për vitet e ardhshme, gjitha projektet që realizon Kryqi Kuq, domthonë unë jam përgjegjës i Degës Kryqit Kuq në Suarek. Po, sikur për çdo ditë normale të një zyrtari, kushtimisht me thonë një menaxherit një institucioni, mëngjes kur vi hapja e malit me pa se mos ka ndonjë informat shtesë, edhe masanej me një kontakt të shkurt, edhe pse nuk jemi staf shumë i madh, por nganjëherë me projekte ne mund të shkojmë deri në 2-13 persona që janë të angazhuar, pos 2 që jemi në pagë edhe në orar të plot punës, ndërsa të tjerët janë në varësisht prej projekte që realizojmë. Udhëzimet e nevojshme për ditën vijim edhe masanej varet prej aktiviteteve. Nganjëherë duhet me dalë edhe vetë në teren me menaxhue ndonjë prej projekteve ose thjesht me dalë në vizitë te nevojtarët. Jemi në fazën kur tani më nuk kemi kështu me thonë situatë emergjente. Paka shumë mund të keni informata që Kryqi Kuq kryesisht aktivizohet sa i përket ndihmave në situata emergjente. Po edhe në kohë paqe, Kryqi Kuq ka një kategori cilën e mbështet kohë pas kohe. Po them kohë pas kohe, gjithmonë të pas parasysh mungesën e fondeve me të cilën po ballafaqohemi. Varësisht prej donatorëve vendor ose ndërkombëtar, atëherë ne kryesisht i ndihmojmë familjet që për fat keq për arsye të kritereve të caktuara nuk mund të përfitojnë ndihmën sociale. Edhe ne mundohemi që ata njerëz t'i akomodojmë përkatësisht t'u ofrojmë minimumin e nevojshëm në mënyrë që thjesht me rujt dinjitetin e aty në familjeve, dinjitetin njerëzor të tyre. Mas luftës, kur unë jam kyç në vitin 2000, në korrik vitit 2000 në Kryqin e Kuq, ishte ajo ndjenja për me ndihmu ata që kanë nevojë. Dhe në atë kohë nevojat ishin shumë të mëdha. Parafërsisht mbi 90% familjeve kishin nevojë për përkraje. Atëherë edhe u kyqa. Masanej edhe me dasht me lanë Kryqi Kuq nuk po të lëshojke. Domthonë rritet ndjenja e humanizmit edhe me një farë forme lidhesh me aktivitete dhe me njerëz që kanë nevojë, edhe kjo është arsyeja që unë edhe më tutje jam në Kryqin e Kuq. Vullnetarizmi është një ndër shtyllat. Kryqi Kuq funksionon edhe ashtu në bazë të 7 parimeve. Njëri prej parimeve bazë të Kryqit Kuq është vullnetarizmi. Pa vullnetar Kryqi Kuq nuk mundet me krye pothuajse asnjë punë. Sepse vetëm me 2 personat punësuar, e që njëri detyrimisht duhet me qenë i lidhën për zyre me e majtë funksionale zyren, e tjetri edhe nëse angazhohet është e pamundshme vetë me i kryet gjitha punët. Mirë po, në sajet punës së pamohueshme të vullnetarëve, atëherë arrim që me i përfundua një pjesë të mirë të punëve dhe të aktiviteteve që realizon Kryqi Kuq. Mesazhi im si menaxher i Degës Kryqit Kuq është me përkra Kryqin e Kuq më shumë, sepse për fat keq në kohën e fundit përkraja nga qytetarët ka ra për Kryqin e Kuq, arsyet nuk e di, por nuk kem bën ndonjë farë analizë të veçantë për këtë dukuri, mirë po ju bëj thirrje që me përkra Kryqin e Kuq, përkraja nuk është vetëm me mjete financiare, përkraja është shumë llojshme. Sot, në ditën ndërkombëtare të Kryqit të Kuq, njohim më afër ata që janë gjithmonë pranë nesh.